să vă înscriți la Asamblee Spăinia Mirë se keni orë në shkollën Mazdon Kputska, unë e di që keni pas agjend në gjeshur, ju falenderoj në emër të nxënësve dhe kolektivit, po sidomos në emër të nxënësve që premtimin që keni ofruar për këtë vendi me një qershor vitit 21, keni arrit me përmbush edhe me një farforme e keni përmbush shkollën Mazdon Kputska, se shkolla jonë është shumë e ngjeshur, nuk ka shumë hapësira, e kjo hapësirë ka qenë shumë sa e rëndësishme as që dhe nevojshme. Kështu që faleminderit shumë që për na përkrani. Në momentin që u kompletu, dhe më thënë tashmë kemi nënshkruar kontratën, pritet që punimet me përfundu mbrenda 16 muje, edhe në nxënësit e kësaj shkolle me pas hallën e edukatës fizike, sikurse edhe shkolla tjera. Para këtu investimi i cili është pothuajse në përfundim, pritet përfundoj gjatë muajit besaj në dhjem, sa i përket sallave të edukatës fizike është në shkollën Zekeria Regja. Ndërsa në prioritetet tona për ndërtimin e qerdheve dhe të kopshteve, jemi në proces edhe të ndërtimit të qerdheve, pas pak do të vizitojmë edhe shkollën në Përnëshec. Gjithsesi, ja vlen me e përsërit, e thasht edhe në një shkollë tjetër, për te investimeve, të cilat janë te të rëndësishme, për ofrimin e mundësive të barabarta, edhe për krijimin e kushteve për punë të mësimdhënësve, stafit tjetër, më e rëndësishmja dhe më e vlefshmja për mua vazhdon mbetet angazhimi dhe puna që bëjnë vetë mësimdhënësit edhe menaxhmenti i shkollës. Kështu që duke qenë këtu në shkollën Mazdon Kputska, një shkollë me shumë traditë, me shumë rezultate, me personalitete të shquara që kanë dalë prej këtu, unë jam e lumtur të shoh që po mund të kontribuojmë sadopak në përmirësimin e kushteve për punën e madhe që e bëni për çdo ditë. Me besimin e plot që do të vazhdojmë bashkëpunimin edhe mbështetjen e kërkesave, e diskutum në një shkollë për shkak se në bopytja stafi i kolegë të minë ministri më kam bërë një përmbledhje të investimeve që jemi duke bërë në komunën e Gjakovës aktualisht, pajisje në shkollave me kabinete laboratore, me pajisje për higjenë, me sallat edukatës fizike, pajisje për sallat edukatës fizike, ndërtimin e qerdheve e shkollave, do me thënë në një përmbledhje të shpejtë që e buna, në këto dy vite janë dikon 3 milion euro investime në Gjakovë, vetëm nga Ministria e Arsimit, por gjithsesi vazhdoj përsëri të besoj që puna që e bëjnë mësimdhënësit edhe stafi është më rëndësishme. Ne ishim në shkollën Neçmeddin Hixha sot, ku kemi dërgu pajisje të cilat e mundësojnë integrimin e teknologjisë në mësimdhënje, ndër fjala e fundit e teknologjisë, që është në bashkëpunim me projektin ALED me fondet të BE-s. Ishim bashkë me drejtoreshën në shkollën Zekeria Regja, ku janë duke u përgatitur një grup i ri i asistentëve të fëmijëve me nevojat veçanta, dikon 30 pjesëmarrës, të cilët do të lehtësojnë punën edhe në shkollat publike ku nuk ka asistent të fëmijëve me nevojat veçanta, edhe gjithsesi për te zotimeve që i kemi japë që i mbajim, jemi të hapur për mbështetje dhe plecim të nevojave kërkesave që i keni me qëllim të krijimit të kushteve sa më të mira të punës. Uroj që ka me shku puna mirë rreth ndërtimit të sallës edhe do të jemi këtu në inaugurimin e sallës edukatës fizike përsëri. Faleminderit shumë gjithë dhe që e Përmes me mbetë bësh, dhe më thonë, gjatë kohës sa është dashtë me marë leje në ndërtimit, në është ofru, dhe më thonë, ndima maksimale si për drejtorisë arsimit, si për komunës, si për urbanizmit, dhe më thonë, kemi pas, kështu që unë jem falendërues përgjithsisht në emër nxënësve, sepse na e bojmë punën për nxënës, e nxënësit mandej neve në kthejnë me një formë tjetër. Po, shumë e rëndësishme me komunën e Gjakovës, me drejtorinë arsimit,
kemi pas në bashkëpunim edhe ne si ministri tepër të mirë, që është rëndësishme, sepse as ndërtimi i qerdheve, i shkollave nuk mund të finalizohet sa do që ne ndajmë buxhetin pa bashkëpunimin edhe mbështetjen e komunës, të cilat duhet të sigurojnë lokacionin, të japin lejet dhe aspektet tjera formale. Kështu që edhe për ne, bashkëpunimi me komunat, territoritë komunale dhe arsimit sidomos, edhe me shkollat, është qelësi i suksesit. Por derisa ishe të i përmend, investimet e fundit isha të mendu, kjo është sala dytë e edukatës fizike, është shkolla në Ponashes, është qerdhja në Rezin me një kapacitet shumë të madh të fëmijëve që do t'i përmbledh, do më thonë rreth 200 fëmijë, është qerdhja tjetër në fshatin Koronic, e cila është gati në përfundim, janë dhe të kontraktuara dhe dy qerdhe tjera. Do më thonë për dy vjetë që jam unë drejtoresh, investimet janë tepër të mira dhe unë një ditë si sot, do më thonë me dalë në tërë ditën e tërën dhe me inauguru, investime është knatësi e madhe. Për shkak se përveç se ne ndihem mirë edhe kjo gjitha bot për fëmijët tonë dhe besoj që do të dikësojnë, edhe e kisha pas një kërkesë masi që nga tavolina kërkesave kjo. E kemi edhe shkollën Mustafa Bakia shumë keq për sallët e edukatës fizike, është një numër i nxënësve gati 1000, janë niveli 1-5 dhe kanë të domosdoshme edhe ata sallën e edukatës fizike. Kështu që po besoj, ka më pas sukses kjo sallë. Që keni mund. Dyshoj që jepni maksimumin e realizani një sallë të mirë. Vend i ngushtë, po sa më ngushtë më shlirë. Po, tamam. Ekonomia online është asnjë çështje. Ja, si tonë, po shkolla, drejtori e bojnë bëqyën ma tjërën, sa në interes të ne. Punë të mbarë juve kompanisë, po shpesej me shkumire me përfundu në afatin prej 16 mujve, edhe gjithësësish jemi në bërë. Dhijim edhe lujim o se këto. Edhe vitojë. Hajë. Jo, më la kajta. Shte? Hajë dhe.